Se prenotoni terorist. Pregatitu-ne për përgjigje, ju gjemderi. Të keni material me vetë. Pregatitu për përgjigje. Të nesër do të thojnë tije, sot mua nesër tije, ju një terorist. Pse jeni terorist, a ju pse jeni musliman? Kush është musliman është terorist. Të falni. Kush është musliman është terorist. A di shka do të thotë qije kur thoj? Thashe dhe paras, njëni ka morë postarën e vetë e ka qitë në drek, vetëm e ka nënë tezë, ka qitëri ka ome zmigu. Njëni ka punu në arën e vetë, ka prodhu postarë. E ka qitë në tezë me shitë, vetëm se e ka nënë tezë, ka arë njëni, po e komentonë postarën e këti. Se se njënë këtë zotën e postarën me folë. Jo, ka thonë ki postarën i ka dimë të tila, është i malë ka alë për e këto, i ku që amërim dhe jeshit për jashtë, ka fara, ka s'ka fara, qka u bo? Ki i zotë i postarën duhet të fletë, leno neve të folim qka është gjihadi, qka është islami, qka është namazi. Po mas i është kjo e ku që me siguria është gjak. Postarën mërën është ka është? Kështu për e komentojnë islamin? Pasi që ki postarën është i ku që është gjak. Atëherë pra, kej qka është e ku që që më ka gjak. E unë po thomë kështu pra. Thonat janë të ku që amas janë gjak. Patrigjonat janë të ku që amas janë gjak. Shalli hoqës është i ku që amas janë gjak. Këtë janë kuqa mas janë gjak. Kështu për ne e komentojnë, ashtë si të dojnë ata, edhe për nëzirën për njëve njërë shka kanë dëshirë ato me qenë ne. Ne nuk do të lejojmë të jemi shka kanë dëshirë që jetë me qenë. Ne do të jemi ata që dojmë ne me qenë. Ato që dojmë ne me qenë jemi ata që informi këtë gjumë, ata që i mësojnë mësimët, ata që e njofim Nizat, ata që e njofim Muhammedin, libri i Koranit është libri jonë i shenjë, aja është udhëzur si jonë. S'kemi udhë qëtër, aja është udhëzur si jonë, mësimët e tonë e mësimët e Allahut në tokë, mësimët e tonë e mësimët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në tokë,